quajmë Evjeni Lulo. Aktualisht drejtoj departamentin e Customer Care dhe Experience, pjesë e kompanisë OnSolutions. Studimet e larta I kam kryer në Athinë, në Universitetin West Attica Public Health. Ndërkohë që eksperjenca ime parë me klientin ka qenë si agjente shitje në një kompani real estate në Athinë në vitin 2000. Aty evidentova që komunikimi ishte pika ime e fortë dhe sigurisht çelësi I suksesit në marrëdhënien me klientin. Tash 11 vite në grupin BALFIN. Puna ime konsiston në monitorimin dhe mbarvajtjen e proceseve të kompanive retail për klientët e tyre, para dhe post shitjes, por jo vetëm, kryesisht në përmirësimin e këtyre proceseve, bazuar në feedbackun dhe sugjerimet e klientëve, duke I ofruar atij patjetër një eksperiencë unike. Kënaqësia ime nuk limitohet vetëm në zgjidhjen e problematikave që klientët kanë, por shkon pak më tej. Unë jam vullnetare në një shoqatë humanitare, Dyert e Jetës, ku është të kënaqësi personale të jap kontributin tim në shtresat në nevojë të shoqërisë. Aktivitetet tona realizohen në periferi të Tiranës, por jo vetëm, edhe në zonat rurale në mbarë Shqipërinë. Shoqata Dyert e Jetës ka filluar në vitin 2019, tash ka rreth 400 vullnetar në të gjithë Shqipërinë. Ajo suporton shtresat në nevojë të shoqërisë, kryesisht me vizita mjekësore falas aty ku specialisti mungon, por edhe mjekime që ofrohet këtyre shtresave. Shoqata përbëhet nga specialist, mjek, infermier dhe ndihma është jo vetëm mjekësore, por dhe ekonomike. Unë asistoj në mbajtjen e të dhënave të gjithë këtyre pacientëve dhe sigurisht në konsult me mjekun për të mbajtur gjithë databazën e tyre për ndjekjen e rregullt që ata do të kenë në vijim. Në fund, buzëqeshja e tyre është shpërblimi më I mirë për mua.